Këshilli i lartë i prokurorisë ka vendosur të intervistoj 8 kandidatët për 3 vende vakante në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, SPAK, në datën 7 dhjetor, duke filluar nga ora 9. Mësohet se procedura e prezantimit dhe pyetje e përgjigjeve do jetë jo më shumë se 30 minuta për çdo kandidat. Pas intervistimit të tyre në KLP, do të jetë një komision tjetër pranë SPAK që do të vendosë përfundimisht 3 fituesit. KLP bën me dije se në seancën plenare që u zhvillua dhe prezente ishin edhe përfaqësues nga misioni OPDAT, EU4 Just dhe Ministria e Drejtësisë, të 8 kandidatët u vlerësuan nga këshilli me kualifikim të lartë dhe me nga 7 pikë në lidhje me 2 vlerësimet e fundit profesionale. Kandidatët në garë janë Sivion, Albert Kuliçaj, Olsi Dado, Kreshnika Jazi, Bledar Maksuti, Anita Jela, Ndini Tavani, Sonila Muhametaj dhe Palo Deçolli. Në njoftimin e KLP-s shkruhet: në këtë mbledhje u miratua proces verbal i seancës plenare të datës 13/11/2023 dhe vendimet për 1. Caktimin e shkallës së vlerësimit për kandidatët për prokuror në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Të 8 kandidatët u vlerësuan nga këshilli me kualifikim të lartë dhe me nga 7 pikë në lidhje me 2 vlerësimet e fundit profesionale. Dita e intervistave me kandidatët u la dita e njëjtë, datë 7/10/2023. Duke filluar nga ora 9, ku procedura e prezantimit dhe pyetje përgjigjeve do jetë jo më shumë se 30 minuta për çdo kandidat. 2. Caktimin e Zotit Leonard Suçi në detyrën e prokurorit në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier në pozicionin e shpallur vakant numër 1 me vendimin numër 319, datë 20/10/2023 të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, sipas procedurës së lëvizjes paralele. 3. Caktimin e zonjës Redon Andoni në detyrën e prokurorit në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për pozicionin e shpallur vakant numër 2 me vendimin numër 319, datë 20/10/2023 të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, sipas procedurës së lëvizjes paralele. 4. Komandimin e prokurorit Ylli Pietrnikaj në pozicionin e këshilltarit ligjor pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë. 5. Miratimin opinioneve për prokurorët Aida Cakaj, Alma Bramo dhe Ervisa Hyka, kandidate që kanë aplikuar në procedurën e komandimit të një prokurori, si ndihmës magistrat pranë prokurorisë e përgjithshme. 6. Një ndryshim në vendimin numër 289, datë 17/7/2023 për praktikën profesionale të kandidatëve për magistrat të shkollës së magistraturës. 7. Miratoj kërkesën e prokurores Angeleda Milonaj për ushtrim të veprimtarisë jashtë funksionit. 8. Vendimi për rilogaritjen e pagave për antarë dhe ishantarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë për periudhën 8/5/2021, 8/5/2023. 9. Miratimin e rregullores për vlerësimin etik dhe profesionale të drejtuesve të prokurorive të juridiksionit të përgjithshëm. 10. Miratimin e programit që përcakton listën e prokurorëve për të cilët do të kryhet vlerësimi etik dhe profesional përgjatë vitit 2024.